Përshëndetje të nderuara zonja dhe zotri, përshëndetje për të gjithë ju shikues të nderuar të ekranit të televizionit Koha. Jemi bashkë edhe sonte për të shoqëruar edhe në emisionin apo edicionin më të ri të emisionit të shëndetësisë Bisedë me mjekun tuaj. Qëllimi të cilit emision konkretisht është për të kontribuar bashkë, për të informuar qytetarët tanë në lidhje me sëmundje të ndryshme, patologji të ndryshme dhe tematika të ndryshme, apo problematika shëndetësore të cilët kanë të bëjnë me shëndetin tonë dhe njëkohësisht e tangojnë pikërisht shëndetin e qytetarëve tonë. Në fakt, sonte do të flasim për një temë e cila është aktuale, sidomos në vendin tonë, me rast edhe nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë është shpallur edhe si epidemi e fruthit. Pra do të diskutojmë për fruthin, apo siç njihet ndryshe në gjuhën latine, morbili. Do të flasim për atë se çfarë sëmundje paraqet fruthi, historikun, pra nga kur daton. Do të diskutojmë në lidhje me simptomatologjitë apo shenjat të cilët i jep kjo sëmundje, si trajtohet, si prevenohet në fakt, a ka masa prevenuese dhe konkretisht do të ndalemi edhe tek vaksinimi, cila është vaksina për cilën do të flasim në këtë emision, cilet janë kundër indikacionet, komplikimet dhe pasojat që mund të sjellë vaksinimi, por dhe të mirat apo benefitet si një preventiv apo një parandalim i sëmundjes konkretisht që ka vaksina. Po ashtu në pjesën tjetër të emisionit apo në pjesën e fundit do të mësojmë bashkë edhe për parandalimin e sëmundjeve të përgjithshme. Në fakt, cilët janë ato faktorë të cilët të bien deri në paraqitjen e sëmundjeve të ndryshme në organizmin tonë, të cilët ne me domos duhet t'i luftojmë për të pasur një jetesë më cilësore dhe më të shëndetshme. Për t'i trajtuar të gjitha këto problematika shëndetësore dhe për të folë konkretisht për sëmundjen e fruthit, ne kemi privilegjin që sonte të kemi në emisionin tonë, mjekun tonë të përgjithshëm, doktor Burim Arifi. Përshëndetje, doktor, dhe mirë se na erdhët. Përshëndetje, Ariana, përshëndetje të gjithë produksionit të ekipit televiziv Koha dhe përshëndetje për të gjithë shikuesit e emisionit tuaj, me vërtet një emision mjaft i qelluar i cili ka të bëjë me shëndetin e popullatës sonë. Falënderit pikës pari për ftesën që më bëhet dhe që më jepet mundësia të flasim për një sëmundje mjaft aktuale ditëve të fundit dhe sidomos në këto 2 javë të fundit, pra siç thatë edhe ju më parë për fruthin ose morbilin, siç e quajmë ne në gjuhën mjekësore. Fillimisht faleminderit juve që keni ndarë nga koha juaj për të qenë pjesë në emisionin tonë dhe për të kontribuar në adresë të shëndetit. Unë e theksova më herët që flasim për fruthin, për morbilin, por fillimisht çfarë sëmundje është fruthi, çfarë patologjia është, në cilin grup të sëmundjeve bën pjesë? Atëherë, fruthi është një sëmundje infektive, virusale, e shkaktuar nga virusi i morbilit, që bën pjesë në familjen e paramiksoviruseve. Ndër të tjerat, fruthi është edhe bën pjesë edhe në grupin e sëmundjeve egzantematoze, pra sëmundje të cilat përveç se manifestohen me ato klinikën e ngjashme të sëmundjeve tjera infektive, ajo dhe më thonë karakterizohet edhe me shfaqjen e disa ndryshimeve në për lëkura dhe mukoza, prandaj edhe quhet si sëmundje infektive egzantematoze, ku bën pjesë bashku edhe me një grup, me një numër tjetër të sëmundjeve të ngjashme. Fruthi zakonisht i prek më shpesh i prek, dhe më thonë, fëmijët e vegjël, e atë fëmijët pas muajit të 6 nga muaji i 6 i lindjes, pasi që deri në këtë periudhë ato fëmijë trashëgojnë, domethënë, një imunitet të quajtur imunitet maternal, pra nga vetë nëna e tyre. Por mund të prek edhe, domethënë, edhe grup moshat e tjera, edhe pse, domethënë, më rrallë në krahasim me fëmijët. Po, do flasim pastaj edhe për çështjen e kategorizimit të moshave dhe çështje të tjera, por fillimisht mund ta flisni pak për historikun e kësaj sëmundje, doktor. Do të thonë prej kur daton fruthi? Fruthi si sëmundje është sëmundje mjaft e vjetër, do të thonë shënimet e para ose të themi përshkrimin e parë të fruthit e ka bërë mjeku, filozofu dhe shkencëtari persian Ebu Bekër Zakaria Razi, ose i quajtur shkurtimisht Al-Razi, në fundin e shekullit 8 dhe fillimin e shekullit 9. Epideminë e parë në Evropë fruthi e ka shkaktuar në shekullin e 15 dhe prej kësaj periudhe e të gjithë ato shkencëtarët u ka interesuar, se kush e ka shkaktuar këtë sëmundje. Pasi që mikroskopia në atë kohë nuk ka qenë e zhvilluar dhe sidomos mikroskopia elektronike, e cila është ajo e cila i identifikon virusin. Për këtë gjë,
Pastaj në vitin 1896 është Kopliku ai i cili ka përshkruar domethënë ato shenjat karakteristike për frutin të cilat janë paraqitur në mukozën e gojës, për të cilat do të flasim më pastaj, ndërsa në vitin 1911 Andersoni dhe Goldbergeri, domethënë të parët e kanë vërtetuar natyrën virusale të sëmundjes, kurse izolimi i virusit për herë të parë është bërë nga Peebles dhe Enders në vitin 1954, domethënë ka kaluar një periudhë mjaft e gjatë deri kur është bërë izolimi i parë i virusit të morbilit dhe prej kësaj kohe domethënë ka filluar edhe përgatitja e vaksinës së frutit, e cila për herë të parë domethënë është futur në dispozicion në vitin 1963. Po, domethënë kjo ishte sa i përket Kjo domethënë historiku i sëmundjes, domethënë prej fillimit deri tek vaksina e parë e frutit. Po, unë thash pak më herët që do flasim edhe për çështjen e vaksinimit për ditët e sotme, që është një dilemë në vete. Do dëshiroja tani të kalonim tek, domethënë ta bëjmë qartë për shikuesit. Është një sëmundje e cila nuk prek vetëm moshat shumë të njohura. Jo, ajo domethënë, si thash, prek të gjithë grup moshat. Domethënë, edhe ato komplikimet më të shpeshta ndodhin tek fëmijët nën 5 vjeç dhe të rritë mbi moshën 30 vjeçare, ku domethënë shfaqen edhe komplikimet e sëmundjeve. Domethënë kur sëmundja tani nuk kalon në për atë fazën tipike ose formën e lehtë, por shfaqen domethënë edhe komplikimet më të rënda të sëmundjes për të cilat do të flasim në vazhdimsi. Epidemiologjia domethënë e frutit, sa i përket epidemiologjisë, kemi në vitin 1980, sipas organizatës botërore të shëndetësisë, fruti ka qenë shkaktar i rreth 2.6 milion rasteve me vdekje në botë. E ato më të prekura domethënë kanë qenë vendet në zhvillim. Prandaj organizata botërore e shëndetësisë edhe vetes si qëllim mileniar i ka vendosur atë që të zvogloj numrin e të prekurve nga fruti deri në vitin 2015 për 2/3 domethënë në krahasim me vitin 1980. Edhe sot e kësaj dite domethënë fruti është shkaktar i rreth 30 milion rasteve, domethënë paraqitet për rreth 30 milion raste në vit, ku shkakton vdekjen në rreth 1 milion raste, domethënë fatkeqësisht përfundojnë edhe me vdekje. Pra është sëmundje e rrezikshme, edhe pse fatmirësisht në vendin tonë për në kohë të gjatë domethënë ka qenë inaktive fal vaksinimit. Po. Shenjat zakonisht paraqiten 10 deri 12 ditë pas ekspozimit të virusit. Cilat janë ato shenja me të cilat do e kish i veçuar ju si mjek që bëhet fjalë për një sëmundje të tillë, pra pasqyra klinike, me çfarë karakterizohet? Atëherë, domethënë, fillimisht të themi se fruti përhapet domethënë me rrugë pikalore ose me spërklat e flugeut, domethënë gjatë teshtitjes, kollitjes ose bisedës me të infektuarin 3 ditë para se të dalin, domethënë të paraqiten simptomet e para, ai është domethënë infektiv për rrethin. Prandaj domethënë edhe fruti është mjaft infekcios sepse shkakton infekcion edhe para se fillojë domethënë paraqitja e shenjave të para të sëmundjes. Ndërsa sa i përket klinikës së sëmundjes, fruti si sëmundje shkon domethënë në 3 faza, domethënë bëhet fjalë për frutin tipik, formën e zakonshme të frutit, të shprehemi kështu. Edhe atë faza e parë e sëmundjes, quhet ndryshe si stadi katarhal i sëmundjes, i cili zgjat 4 deri 5 ditë dhe shoqërohet me shenjat e përgjithshme të një infeksioni, duke filluar nga temperatura e lartë, ethet, dhimbjet në muskuj, skuqje e konduktivave të syrit, rrjedhje nga hundët, dhimbja e fytit, dhimbja e eshtrave, fëmijët domethënë lënë një përshtypje të smurit shumë rënd, duhet të theksoj se temperatura është e ngritur domethënë rreth 39 dhe shkon deri në 40 gradë Celsius, pra është një temperaturë hipertermi serioze dhe është mjaft karakteristike, domethënë kjo temperaturë, vlerë të kësaj temperature për sëmundjen e frutit dhe kjo gjendje domethënë zgjat 4 deri 5 ditë deri në shfaqjen e egzantemave ose ndryshimeve në lëkurë, me çfarë fillon edhe faza e dytë e sëmundjes së frutit, e cila quhet domethënë faza egzantematoze. Në këtë fazë të sëmundjes, domethënë kemi shfaqjen e shenjave
në lëkurë. Duhet të theksoj edhe se, domethënë, 1 deri 2 ditë para shfaqjes së shenjave nëpër lëkurë, në mukozën e gojës paraqiten ato njollat e koplikut, të cilat ju përmendëm, janë disa njolla me ngjyrë të bardhë, shfaqen në mukozën bukale, janë shumë patognomonike ose shumë karakteristike për smundjen e fruthit. Mirë po çdo herë mund t'i kapim këto njolla. Domethënë, me fillimin e fazës së dytë të smundjes, këto njolla zhduken, temperatura trupore fillon të stabilizohet, mirë po tani shfaqen shenjat, domethënë, ato e fluorescenca, siç i quajmë në gjuhën e mjekësisë, ndryshime në lëkurë, të cilat fillimisht paraqiten pas veshit, fillojnë në fytyrë, qafë, trup dhe më pastaj përhapen edhe në ekstremitete. Edhe kjo fazë e smundjes zgjat 4 deri në 5 ditë dhe pas kësaj faze fillon faza e tretë e smundjes, që është faza e luspimit të lëkurës dhe faza e rekonvalescencës, që do më thonë se tani këto njolla të cilat janë paraqitur fillojnë dal ngadalë të tërheqen. Me tërheqjen e tyre lëkura fillon të luspohet dhe vendit ku ato kanë qenë të paraqitura në lëkurë janë të hiperpigmentuara ose të themi shumë në gjuhën e popullit janë më të errta në krahasim me pjesën tjetër të lëkurës dhe tërheqja e tyre ndodh ashtu siç është paraqitur. Dhe pastaj fillon domethënë faza e shërimit, i smuri ndjehet shumë më mirë dhe domethënë krejt kjo smundja e fruthit normalisht, domethënë nëse nuk ndodhin komplikimet, zgjat diku te 2 javë ditë. Aq domethënë. Përveç çështjes së simptomatologjisë, si arrini që të diagnostikoni ju mjekët çështjen e fruthit, sepse mund të ekzistojë edhe diagnozë diferenciale që mund të dyshohet, le të themi, për një smundje tjetër. Po, absolutisht. Smundja e fruthit, domethënë, fillimisht diagnostikimi i smundjes bëhet nga anamneza. Domethënë, nëse bëhet fjalë për fëmijë, atëherë anamnezën e marrim nga prindrit e fëmijës. Nëse bëhet fjalë për të rritur, atëherë marrim anamnezë drejt për drejt nga ato më të rriturit. Pastaj bëhen analizat laboratorike. Këtu duhet të thoj se analizat laboratorike janë shumë specifike për smundjen e frutit dhe kërkojnë, domethënë, laboratoret të pajisura me aparaturë moderne dhe specifike, pasi që nuk mund të bëhen në laboratorit e zakonshme, për arsye se analizat bëhen, domethënë, duke e përcaktuar titrin e disa imunoglobulinave, ne u themi në mjekësi, janë të natyrës M dhe G, domethënë, titri i të cilat janë specifike për frutin dhe titri i tyre është i rritur. Pra përdoren ELISA metoda, PCR, si dhe metodë më e shpejt diagnostikuese, e cila po ashtu nuk e kemi këtu neve në to, është nëpërmjet mikroskopisë me imunofluorescencë, e cila brenda 2 ditëve e arrin, domethënë, ta diagnostikoj vetë dhe izoloj vetë virusin, domethënë, nga mostra e cila merret nga sekreti nazofaringal dhe me mikroskopinë elektronike e identifikojmë, domethënë, virusin e morbillit. Sa i përket diagnozës diferenciale, është e vërtetë se fruthi, domethënë, nuk ndryshimet të cilat i shkakton fruthi mund të paraqiten edhe me disa lloje të smundjeve tjera infektive. Duke filluar me rubeolën, që është një smundje krejtësisht tjetër, pastaj mund të ngatrohet shpesh edhe me varicellën ose lienën e ujit, si i thot populli këtu te na, si dhe me disa smundje tjera alergjike dhe toksike. Prandaj, domethënë, kërkon domethënë një konsultim profesional mjekësor dhe hulumtimi tërësishëm i fëmijës duhet bëhet nga ana e specialistëve, qoftë nga pediatrat ose nga infektologët. Doktor, ju pak më herët përmendet mënyrën e përhapjes së kësaj smundje apo mënyrën e infektimit nga personi në person dhe përmendet edhe pikat e fligeut ose spërklat. Mund të na thoni pak më detajisht pra si arrin që të përhapet kjo smundje, si arrin që të infektohet nga njeriu në njerin tjetër? Ashtu, pra, atëherë domethënë këto personat të cilët janë smur domethënë nga fruthi, 3 ditë para se të u paraqiten simptomatologjia, ato janë infektiv. Dhe tani domethënë, nëse një fëmijë, të themi, është në kontakt me një fëmijë, domethënë, i cili ande akoma nuk janë paraqitur simptomat,
dhe në atë moment ai mund të shtit, mund të kollish, ose edhe gjatë një bisede të zakonshme, në më thënë të spërklat janë grimca, në më thënë që gjatë të shtitjes ose kollitjes, neve nga rrugët e sipër me të traktit respirator, hudhen në ambientin e jashtëm. Dhe tani, fëmija i shëndon, i thith këto spërkla, dhe tani automatikisht ka ndodhur edhe infektimi i atij fëmijë, kuptohet në qoftë se nuk ka qenë i vaksinuar, se përndryshe vaksinimi ofron një mbrojtje shumë të mirë kundër kësaj sëmundje. Desha të them se edhe virusi i morbilit, që ka një karakteristikë, është se pasi të thithet, do të thonë nga rrugët e sipërme respiratore, ai ka disa proteina në strukturën e tij, dhe të cilat i mundsojnë ngjitjen për rrugët respiratore dhe shumëzimin e këtij në rrugët respiratore. Dhe prej rrugëve respiratore mund të kalojë domethënë edhe në gjak ku të shkaktojë domethënë pastaj atë pasqyrën klinike karakteristike të sëmundjes së fruthit. Do të flasim pastaj edhe për trajtimin apo për mjekimin, në çfarë konsiston, por edhe në popull është thënë që diçka është më mirë të prevenohet apo të parandalohet sesa të mjekohet. Është edhe ajo rregulla e artë e mjekësisë. Si parandalohet fruthi? Ka mënyra dhe metoda për parandalim? Po, domethënë metoda kryesore dhe pazaventësueshme e prevenimit të fruthit është domethënë nëpërmjet vaksinimit. Sot përdoren vaksinat me virus të atenuar, që nuk kupton me virus të gjallë por të dobësuar, i cili domethënë këtu në Republikën e Maqedonisë jepet në bazë të kalendarit të imunizimit, sikurse edhe në republika të tjera, në vende të tjera të Bashkimit Evropian, domethënë ka një protokoll se si jepet kjo vaksinë, e cila ofron domethënë një mbrojtje shumë efikase dhe të sëmundjes, domethënë ku neve jemi më të rinj, por ndoshta prindët tanë, pleqët tanë, e dinë se sa më e shprehur ka qenë kjo sëmundje, domethënë në periudhën e tyre, domethënë bëjmë fjalë para 40 ose 30 viteve para se të fillonte aplikimi i vaksinës. Prandaj domethënë të gjithë këtë sukses që edhe disa sëmundje tjera domethënë infektive që kanë arritur domethënë të zhdukën ose të paraqiten shumë rrallë, ndër të tjerat edhe fruthi, sepse fruthi mund të shkaktojnë epidemi edhe në kushte normale, në çdo deri 4 deri në 5 vjet ai shkakton domethënë epidemi. Nuk është kjo diçka që ndodhen vetëm te ne, mund të ndodhin edhe në për vende të tjera, domethënë në Evropë dhe në botë. Por më shumë të ndodh domethënë në vendet e pazhvilluara dhe në vendet në zhvillim me sipër. Domethënë vaksina është ajo mbrojtja primare kundër fruthit, pastaj personat të cilët nuk mund të vaksinohen do të bëjmë fjalë më pastaj, bëhet mbrojtja me imunizim pasiv, ku jepen imunoglobulina, domethënë, të cilat ofrojnë domethënë mbrojtje deri në 1 muaj. Domethënë imunizimi aktiv gjithmonë shkakton një mbrojtje më afatgjate në krahasim me imunizimin pasiv. Pastaj prevenimi i sëmundjes ose ndërprerja e përhapjes, domethënë, së sëmundjes bëhet ashtu që personat të cilat i identifikojmë me sëmundjen të fruthit, me simptomatologjinë e fruthit, ato domethënë në bazë të vlerësimit tani të mjekut se a do të vazhdojë të trajtohet në shtëpi me terapi të caktuar ose në spital, domethënë nuk kupton edhe izolimin e këtyre të smurë, ashtu që mos e përhapin në fëmijë tjerë të shëndosur në popullatën tjetër të shëndosur. Pra edhe izolimi luan një rol shumë të rëndësishëm në përhapjen në pengimin e përhapjes së sëmundjes së fruthit. Prandaj të gjithë ato do t'ju apeloj të gjithë prindërve të cilët kanë fëmijë të vegjël, të cilët shkojnë në çerdhe dhe janë të sëmurë janë të diagnostikuar dhe të sëmurë nga fruthi në formë më të lehtë, të mos i dërgojnë fëmijët në çerdhe, në shkolla, ndërsa ato njerëzit, personat më të mëdhenj, më thënë, edhe ato të qëndrojnë të izoluar dhe të mos kenë kontakt me njerëzit të shëndosur, sepse edhe kjo është një mas, izolimi është një mas shumë e rëndësishme parandaluese, domethënë në kohën kur sëmundja është e pranishme. Është e pranishme, po. Doktor, ju thatë që vaksinimi është mas preventive ose si parandalimi sëmundjes, por a mund të ketë efekte anësore vaksinimi, që është një temë e cila ka bërë një bujtë madhe kohën e fundit në vendin tonë. Pra cilet mund të jenë ato komplikime dhe ndërlikime, pasoja që mund të ketë vaksinimi?
vaksinimi të flasim vaksinimi është njëra ndër sukseset më të mëdha të mjekësisë së shekullit të kaluar. Unë thash edhe më parë janë pleqët tanë, prindërit tanë, gjyshet tanë, të cilët e dinë se disa sëmundje sot nuk ekzistojnë. Le të numërojmë për shembull, jo vetëm fruthi që dhe shtira, por numërojmë edhe kollën e keqe ose pertusisin që ne i thonë, edhe paralizën e fëmijëve. Janë disa sëmundje të cilat mund të themi se edhe janë eradikuar ose janë zhdukur tërësisht gati nga këto tëre. Dhe kjo krejt falë vaksinimit, pra nuk është bërë ndonjë magji të largohen këto sëmundje, por kjo është krejt falë vaksinimit. Prandaj edhe unë ju apeloj që të gjithë nënat edhe prindërit, të gjithë domethënë t'i vaksinojnë fëmijët e tyre sepse procesi i vaksinimit është i sigurt dhe ofron një mbrojtje afatgjate. Sa i përket imunizimit për fruthin në Republikën e Maqedonisë, pra përdoret ai kalendari imunizimit, cili parashikon domethënë imunizimin e fruthit te fëmijët në moshën 1 vjeçare dhe në moshën 6 vjeçare. Pra jepet 2 herë së bashku me vaksinën e mumpsit ose parotitit dhe rubolët, pra është një vaksinë polivalente, e cila jepet në këto 2 periudha kohore sipas kalendarit të imunizimit, ndërsa sa i përket asaj se pas vaksinimit çfarë mund të ndodhë, domethënë. Ato janë reaksione lokale dhe janë shumë normale, nuk ka asgjë për të friksuar. Zakonisht, në vendin ku është injektuar vaksina, domethënë mund të karakterizohet me ndryshime lokale të lëkurës, me skuqje të lëkurës, dhimbje pak të asaj pjese, ndërsa në disa raste më të rralla mund të shkaktojë, domethënë mund të shkaktojë ndonjë hipertermi për kalimtare e ulët, ndërsa diçka kështu serioze jo. Më përpara, domethënë se edhe vaksina domethënë janë zhvilluar dhe janë përsosur, kur është përdorur vaksina me virusin e gjallë të fruthit, domethënë te disa fëmijë, zakonisht te fëmijët e moshës 2 deri 4 vjeçare, ka ardhur, domethënë ka shkaktuar edhe fruthin atipik. Nga vetë vaksina, domethënë është shkaktuar fruthi me një simptomatologji pak më ndryshe se sa ajo simptomatologjia e zakonshme e fruthit. Mirë po, sot një gjë e tillë nuk ndodhet. Po ashtu të përmendim se vaksina e MMP vaksina ose vaksina kundër fruthit parotitit dhe rubeolës, domethënë këto vaksina domethënë viruset inokulohen në të verdhën e vezës më përpara dhe të gjithë ato fëmijë të cilët kanë pasur ndonjë alergji nga e verdha e vezës, këto vaksina nuk u janë dhënë. Mirë po sot kjo gjë nuk ndodh për arsye se inokulimin e virusit të dobësuar, domethënë e bëjnë në fibroblastet e zogjve dhe prandaj edhe kjo efekt ansor i padëshirueshëm është tërhequr tërësisht. Po ashtu domethënë si kundër indikim për vaksinim kanë të gjithë ato fëmijë të cilët paraprakisht kanë qenë domethënë me ndonjë sëmundje akute. Çfarë nuk kupton kjo? Kanë qenë të smur me temperaturë, me status febrilis, me temperaturë mbi 38 gradë Celsius dhe kjo domethënë shkon 7 deri 10 ditë domethënë pas tërheqjes së sëmundjes paraprake, domethënë këto fëmijë nuk vaksinohen. Po ashtu edhe fëmijët të cilët kanë ose njerëzit të cilët kanë sëmundje kronike, mirë po të përkeqësuar në atë momentin kur është parapa procesi i vaksinimit, edhe këto domethënë nuk janë domethënë shtrihet vaksinimi i këtyre derisa të përmirësohet domethënë sëmundja ba. Po ashtu me vaksina të gjalla nuk guxojnë të vaksinohen ato fëmijë të cilët janë me imunodeficiencë, pra me imunitet të dobësuar. Kush bën pjesë në grupin e këtyre fëmijëve? Në grupin e këtyre fëmijëve bën pjesë të gjithë ato fëmijë të cilat i kanë nëna domethënë HIV pozitiv, fëmijët me sëmundje maligne, fëmijët të cilët kanë terapi domethënë citostatik, janë me radioterapi, përdorin kortikosteroide perorale ose nëpërmjet gojës për një periudhë të gjatë. Pra të gjithë këto fëmijë nuk vaksinohen me vaksinat të gjalla, edhe domethënë shtatzënat nuk vaksinohen me vaksinat të gjalla, por domethënë këto kryhet imunizimi pasiv me imunoglobulinë, me dozë të caktuar. Domethënë ato kryen nga organet kompetente. Po.
Nga jo që kuptuam deri më tani, doktor, ju jeni domethënë për vaksinimin e fëmijëve, vret që jeni pro vaksinimit, duke i përfshirë të gjitha edhe ato komplikime të vogla ndoshta që mund të ndodhin, por edhe personat të cilët nuk mund dhe nuk duhet në fakt të marrin vaksinën. Absolutisht, absolutisht. Të gjithë, domethënë, pa asnjë farë problemi, të gjithë nënat, prindërit le të vaksinojnë fëmijët e tyre sipas kalendarit të imunizimit, sepse vaksinimi, si thash më e ka treguar efikasitetin e vet. Nuk është diçka as e re, por është domethënë një ndër sukseset më të mëdha të mjekësisë së shekullit të kaluar. Kur jemi te çështja e paraqitjes së sëmundjes fruthit dhe konkretisht edhe çështjes epidemisë që është përhapur, sa ndikon në fakt imuniteti në këtë rast? Një ndër faktorët kryesorë mund të jetë dhe imuniteti. Absolutisht. Unë thash që fëmijët, domethënë, e porsalindur deri në 6 muaj kanë një imunitet të fituar nga e ama e tyre. Dhe këto, domethënë, deri 6 muaj nuk smurën nga sëmundja e fruthit. Vetëm në qoftë se mund të smurën, vetëm në qoftë se nëna, domethënë, ka qenë e pavaksinuar, domethënë, ndaj sëmundjes. Sistemi imun i njerit është një sistem shumë kompleks, shumë i përsosur, shumë i sofistikuar. Kush është qëllimi i këtij sistemi? Qëllimi i këtij sistemi është që ai ka, domethënë, një aftësi të jashtëzakonshme që të identifikojë çdo gjë që nuk është e organizmit, pra që është e huaj, qoftë virus, qoftë bakteri ose ndonjë int tjetër, e identifikon, e izolon dhe pastaj edhe e mbyt, e eliminon. Prandaj, domethënë, edhe sistemi imun sigurisht që ruan një rol shumë të rëndësishëm për mbrojtjen, domethënë, nga këto sëmundjet infektive dhe sëmundjet tjera. Kur jemi te çështja e mjekimit, në çfarë konsiston trajtimi i sëmundjes së fruthit apo morbilit? Si mjekohet? Ashtu, domethënë, sëmundja e morbilit, pasi që është sëmundje virusale, kjo nuk trajtohet pikëparë me antibiotik. Duhet ta kemi qartë. Dhe fillimisht, domethënë, prindët duhet të kërkojnë, domethënë, ndihmë nga pediatrat e tyre ose nga mjekët Pastaj ato udhëzohen në repartin për sëmundje infektive, nëse bëhet, domethënë, fjalë për ose nëse dyshohet për simptomatologjinë e fruthit. Dhe pastaj, domethënë, nga mjekët specialistë të repartit të sëmundjeve infektive, pra nga infektologët, bëhet vlerësimi i gjendjes së përgjithshme të smurëve. Në qoftë se është ndonjë gjendje e lehtë, atëherë bëhet trajtimi simptomatologjik i sëmundjes. Domethënë, terapia konsiston në përdorimin e antipiretikëve ose barnave për të zvogëluar temperaturën trupore. Duhet bëhet rehidrimi i fëmijëve, që është shumë i rëndësishëm, domethënë, sepse mos dehidron, sepse çdo rritje e temperaturës trupore shkakton edhe rritje të lëngjeve dhe rritje të humbjes së lëngjeve dhe elektroliteve, kurse pastaj bëhet, domethënë, edhe izolimi, domethënë, si masë preventive i atyre fëmijëve derisa të shërohen plotësisht, ndërsa tek format më të rënda, domethënë, të sëmundjes, komplikimet e sëmundjes, domethënë, ato qëndrojnë në spital për mjekim spitalar. Edhe aty, domethënë, bëhet, domethënë, ai mjekimi simptomatologjik, vetëm në qoftë se paraqiten ato infeksionet, domethënë, sekondare nga bakteriet, atëherë mund të përdoren edhe antibiotikët e nevojshëm. Ne pak më herët, doktor, diskutuam në lidhje me komplikimet dhe ndërlikimet të cilët mund t'i sjellë vaksinimi. Kurse tash do dëshiroja pak të ndalem tek pasojat apo ato komplikime ose ndërlikime të cilët mund të ngelin ose mund të pasojnë si rezultati i sëmundjes së fruthit. Domethënë, sëmundja e fruthit ose fruthi atipik i kish vetëm këto 3 faza dhe kalon. Simptomat, ndërsa tek fëmijët me imunitet të dobësuar dhe tek fëmijët, domethënë, e moshës 9-5 vjeç dhe ato të rritur mbi 30 vjeç din të shkaktojë edhe komplikime. Domethënë, din të shkaktojë ndonjë pneumoni ose ndezje të indit të mushkërive. Me pasoja, domethënë, ndonjëherë mund të jenë edhe fatale. Po ashtu, komplikim tjetër është edhe miokarditi, domethënë, i cili manifestohet me çrregullime të punës së zemrës, domethënë, si dhe çrregullime të ritmit të zemrës, me pasojat të rëndësishme, domethënë, hemodinamike, të cilat po ashtu mund të jenë fatale dhe të shkaktojnë vdekjen, si dhe komplikimi i tretë është, domethënë, meningoencefaliti ose inflamacioni i cipave dhe indit trunor, cili po ashtu, domethënë, është
fatmirësisht janë të ralla, por ndodhin. Dhe këto mjekon, më thonë, në spitale dhe qendra të posaçme. Me që përmendet disa nga komplikimet dhe automatikisht lind pyetja, a ka mundësi që pacienti të vdes si pasojë e fruthit? Absolutisht, në qoftë se, domethënë, zakonisht të format normale të fruthit, ajo gjë nuk ndodh. Shërohet pacienti asgjë, ndërsa tek komplikimet gjithmonë, domethënë, ekziston rreziku, sepse çdo organ i smur pastaj i shkakton çrregullim në funksionin edhe të organit tjetër dhe krijohet një zinxhir i patologjive të ndryshme, të cilat domethënë përfundojnë në fund me letalitet ose me vdekje. Mundën, mirë po janë të ralla. Janë të ralla, domethënë, rastet me vdekje. Tani besoj shumë e rëndësishme çështja e prindërve të cilët kanë fëmijë konkretisht të moshës që janë më të rrezikuar nga fruthi, nëse vëren ndonjë simptom, ndonjë shenjë tek fëmijët e tyre, çfarë ju rekomandoni, çfarë duhet të bëjnë? Atëherë domethënë, së pari, nëse vëren ndonjë domethënë ose kanë dyshime se fëmijët e tyre për shembull në shkollë mund, sepse tash është edhe aktuale dhe televizioni dhe këto mediat. Dhe sigurisht që frigohen prindët, se mos është pikërisht kështu, sepse ata nuk janë specialistë, domethënë, që prej shtëpi ta identifikojnë këtë. Prandaj çdo ndryshim që kanë fëmijët, domethënë, qoftë edhe ajo nga gjendja e përgjithshme e dobësuar, më thëmë ato simptomet që i përmendëm para prakit, më thënë fillimisht duhet të uzohen qoftë te mjeku am ose tek pediatri i tyre am, të kërkojnë ndihmë dhe pastaj në bazë të mendimit të pediatrit ose mjekut am të tyre të jepin në mendim se ku duhet të vazhduar mbëtutja. Dhe asesi nëse ato dyshojnë për ndonjë sëmundje dhe të thonë që do të kaloj vetvetiu dhe të mundohen prindrit të i trajtojnë fëmijët e tyre në shtëpi, qoftë me sirup ose me barnë antipiretik në qoftë se kanë temperaturë, por jo, gjithmonë duhet të kërkohet mendimi i profesionistëve. Ata janë njerëz të adekuat, domethënë, të cilët edhe kanë kryer fakultete, kanë kryer specializime kanë përgatitje akademike për të gjëra. Domethënë kjo është edhe në fakt porosia juaj për të gjithë ata të rrezikuarit fillimisht, për të gjithë ata që janë të prekur nga kjo sëmundje dhe për të gjithë qytetarët. Po, absolutisht. Domethënë çdo kushem të fëmijët, domethënë për ato kujdesin prindërit dhe edhe domethënë pasi që sëmundja mund të paraqitet edhe tek të rriturit. Edhe ato, domethënë, për çfarë do lloj sëmundje të kësaj natyre, domethënë, që shoqërohet me rritje të temperaturës trupore, me kollitje, me dhimbje të muskujve, artikulacioneve, duhet të drejtohen mjekëve të tyre dhe të kërkojnë mendimin e tyre për mjekim të më të tjeshëm. Unë, doktor, theksova në fillim të emisionit që përveç çështjes së fruthit do të kemi, domethënë, do të shfrytëzojmë rastin që t'ju pyesim pak edhe në lidhje me sëmundjet e përgjithshme, konkretisht do të ndalemi tek faktorët që është shumë e rëndësishme të theksohet, sepse pikërisht këto faktorë duhet luftohem që të mos vi deri në paraqitjen e sëmundjes. Cilat janë faktorët kryesorë që shkaktojnë sëmundje në organizëm? Atëherë, domethënë, ndër faktorët më të rëndësishëm që të cilët mund të shkaktojnë sëmundje në organizmin imuniteti i dobësuar. Ekzistojnë, domethënë, edhe disa sëmundje të cilat mund të shkaktojnë dobësim të imunitetit. Po ashtu edhe disa, domethënë, tek fëmijët, domethënë, që përmenda unë, të cilat janë nga nënat HIV pozitive, pra me AIDS është po ashtu një sëmundje e rrezikshme virusale, e cila e atakon ose prek sistemin imun duke i dobësuar atë dhe e bën atë organizmin sistemin imun e dobëson deri në atë masë sa edhe një ftohje e zakonshme mund të shkaktoj ose të shkaktoj komplikime, madje edhe vdekje. Po ashtu edhe fëmijët, domethënë, me sëmundje maligne, të cilët marrin terapi për këto sëmundje, kemoterapi, radioterapi, kortikosteroide, pra të gjithë këto banat imunosupresiv të cilët e dëmtojnë sistemin imun janë më të ndjeshëm dhe më shpesh, domethënë, smuhen nga çdo lloj sëmundje, jo vetëm nga fruthi, por edhe nga ftohja e zakonshme dhe mund ftohja e zakonshme të kalojnë të shkaktojnë ndonjë komplikim serioz për jetën e tyre. Diçka tjetër, domethënë, faktorët dëshiroja pak të ndalemi edhe tek vesjet negative, siç janë alkooli, duhani dhe stresi, sepse janë shumë me interes për qytetarët. Absolutisht. Domethënë, duhani
alkooli, pastaj mosmarrja me aktivitete fizike, qoftë edhe një ecje është shumë e rëndësishme, qoftë edhe një vrapim, do të thonë ndikon në mënyrë pozitive mbi shëndetin tonë. Ndër të tjera, edhe ushqyeshmëria është një faktor shumë e rëndësishëm. Do të thonë të ushqehemi shëndetshëm. Ne sot jemi dëshmitar se jo vetëm fëmijët tanë, por edhe të rriturit tanë ushqehen në mënyrë jo të shëndetshme, ushqehen nëpër fast food, hanë ushqime të shpejtë, ushqime të konservuara, domethënë të cilat nuk janë të shëndetshme për trupin e tij, domethënë kanë një sasi shumë më të pakët të vitaminave, mineraleve, edhe të elementeve tjera të rëndësishme për organizmin tonë. Prandaj ju apeloj të gjithë që të ushqehen në mënyrë të shëndetshme, të merren me aktivitete fizike, me sporte të ndryshme, fatmirësisht sot mundësitë janë shumë më të mëdha edhe fëmijët të merren me sporte të ndryshme. Çfarë do lloj sporti qoftë, unë tani nuk dua të shkaktoj kufizime dhe të brengosen për shëndetin e tyre, të krijojnë një kulturë për shëndetin e tyre dhe sigurisht që t'i shmangin të gjithë këto faktorë negativ, alkool, duhan, edhe drogat, në ditët e sotme, të cilët janë shumë edhe shkaktojnë dëmtim të shëndetit, por edhe në aspektin ekonomik dhe psikosocial, kanë efekte negativ. Doktor, me që përmendë këtë kulturën e përgjithshme shëndetësore, sa jemi ne si qytetarë të vetëdijshëm për kontrollet rutinore, për kontrollet tek mjeku, apo shkojmë në fakt tek mjeku vetëm atëherë kur kemi dhimbje, sa jemi të disiplinuar për të dëgjuar këshillat e mjekut, çfarë mund ta flisni në përgjithësi nga praktika juaj e përditshme? Fatmirësisht, tani fal modernizimit, njerëzit kanë më shumë qasje, edhe në internet marrin informata të ndryshme, edhe shohim në për internet, televizione, kanë fituar njerëzit në një kulturë, kanë filluar të vetëdijsohen për shëndetin e tyre, kanë filluar të vlerësojnë shëndetin e tyre, sepse shëndeti është diçka shumë e shenjtë, me sendet e shenjta nuk ka shaka dhe kanë filluar edhe të kujdesen për shëndetin e tyre. Unë ju apeloj që të mundohen të jetojnë sa më shëndetshëm, të bëjnë të merren edhe me hobi, edhe me sporte të ndryshme, pra gjithçka që shkakton një kënaqësi të këto. Kuptohet, jo gjërat, jo këto veset negative, duhani, alkooli, droge, këto duhet shmangur absolutikisht. Janë të dëmshme, të panevojshme, shkatrojnë edhe buxhetin ekonomik, shkatrojnë shëndetin, si dhe shkaktojnë edhe dëme afatgjate. Po, do të thënë këto janë ato porositë në lidhje me këtë drejtim. Doktor, ne jemi shumë mirënjohës dhe ju falenderojmë shumë që ndatë nga koha juaj për të kontribuar në adresë të shëndetit të qytetarëve tanë. Falenderit, kënaqësia ishte imja. Falenderit e juve për ftesën, ju dëshiroj suksese të më të tjeshme në emisionin tuaj vetëm përpara. Falenderit edhe një herë. Falenderit. Të nderuar shikues, do të njekim këtu një material të cilin e kemi përgatitur në lidhje me gjithë ato që folëm për fruthin, rikthehemi në studio për përmbylljen e emisionit. Fruthi ose morbili është e njohur si e keqja e vogël. Është sëmundje ngjitëse virale që klinikisht përcillet me temperaturë të lartë, me shenja të shprehura katarale dhe paraqitjen e egzantemës në përlëkurë dhe enatemës në mukoza. Fruthi zakonisht infekton moshat fëmijërore, por mund të paraqitet edhe tek të rriturit. Fruthi përhapet përmes pikave të ajrit dhe para përdorimit të vaksinës. Sëmundja është e paraqitur në formë epidemike çdo 2 deri 5 vite. Pas aplikimit të vaksinës, incidenca e kësaj sëmundje është zvogluar, por her pas here paraqitet epidemi në popullatën jo imune. Në vendet e pazhvilluara, fruthi është njëri ndër problemet kryesore shëndetësore për moshat e fëmijëve, ku për shkak të komplikacioneve në sistemin nervor qendror dhe sistemin e frymarrjes, vdekshmëria arrin deri në 20%. Fruthi është një sëmundje vetëm e njerëzve. Burimi i infeksionit është njeriu i sëmur, i cili e mban virusin në mukozën e rrugëve të frymarrjes, ndërsa infekcioziteti më i madh është në javën e parë, në stadin kataral të sëmundjes. Në stadin e egzantemës, infekcioziteti është më i vogël për shkak të sasisë së vogël të virusit në rrugët respiratore. 2 ditë pas paraqitjes së egzantemës, i sëmuri nuk është më infeksioz. Përhapja e virusit bëhet përmes rrugëve të frymarrjes dhe konjuktivës, përmes pikave të ajrit në kontaktin e drejtë për drejtë me të sëmurin.
Pasi që virusi i morbilit është shumë i ndjeshëm në ambientin e jashtëm, ku qëndron vetëm 10 minuta. Përhapja e sëmundjes nga personi i tretë, mënyra indirekte, bëhet në raste të ralla në çerdhe dhe institucione ku ka shumë persona. Kështu që, gjatë kohës së paraqitjes së sëmundjes, duhet që dhoma e të sëmurit të ajroset sa më shumë. Sëmundja më shumë përhapet në qytete ku ka karakter endemik për shkak të kontakteve më të shpeshta në mes të njerëzve dhe paraqitet në sezonin dimër-pranver. Të porsalindurit deri në moshën 6 mujore nuk sëmuren nga fruthi, nëqoftë se nëna e fëmijës ka kaluar sëmundjen ose është vaksinuar, sepse antitruptat barten në formë pasive me rrugë transplacentare nga nënat e fryti. Nëse nëna nuk është imune, mund të sëmuret nga fruthi dhe të porsalindurit. Pastyra klinike. Inkubacioni. Periudha prej momentit të infektimit deri në paraqitjen e shenjave të sëmundjes së fruthit zgjat 10 deri në 12 ditë dhe në këtë fazë u ka shenja të sëmundjes. Pastaj fillon paraqitja e shenjave të sëmundjes, e cila kalon nëpër 2 stade. Stadi kataral, i cili shoqërohet me temperaturë të lartë, ngjizje të zërit dhe koll, skuqje të konjuktivave të syrit. Në zgavrën e gojës në nivel të dhëmbëve të poshtëm molar, paraqiten njollat e koplikut që kanë ngjyrë të bardhë në të përhimt, me skuqje rreth tyre dhe madhësi rreth 1 mm që paraqesin shenjë të sigurt të fruthit. Ky stad zgjat 3 deri më 4 ditë dhe dallon fruthin nga sëmundjet tjera egzantematike, si rubeola dhe varicela, të cilët kanë stad kataral, më të shkurtër, jo më shumë karakteristik. Stadi egzantematik fillon në kohën kur temperatura është 39 deri 40 gradë Celsius, me paraqitjen e egzantemës makupapuloze, që fillon së pari pas veshëve, në fytyrë, në kokë, pastaj përfshihen qafa, krahrori, të gjitha pjesët e lëkurës pa i kursyer as shuplakat dhe shputat. Ky stad zgjat 2 deri në 3 ditë dhe kur egzantema paraqitet në tërë lëkurën, temperatura fillon që të ulet. Pas 3 deri 4 ditëve, egzantema fillon të tërhiqet sipas rendit të shumë paraqitur nga poshtë e lartë. Pas kësaj, fillon dhe stadi i rekovalescencës apo përmirësimit, në të cilën pacienti fillon të përmirësohet, të kthehet në normalitet. Temperatura bie në normale, egzantema tërhiqet dhe kemi një qërim të lehtë të lëkurës në trup, por jo në shuplaka dhe duar, që e dallon fruthin nga skarlatina e që fillon të kthehet oreksi. Nëse i sëmuri vazhdon ende me shenja të sëmundjes si temperaturë, kollitje, atëherë flasim për komplikime të fruthit, të cilët janë pezmatimet e veshit, mushkërive, trurit e të tjerë. Diagnoza e fruthit bazohet në pastyrën klinike, analizat laboratorike dhe testet serologjike. Shpesh sëmundja diagnostikohet në bazë të pastyrës klinike, e cila është shumë karakteristike për fruthin, si ekspozim ndaj fruthit dhe simptomet katarale. Nga ekzaminimet laboratorike duhet përmendur se zakonisht kemi leukopeni, zvoglim të numrit të qelizave të bardha të gjakut. Diagnoza serologjike bëhet me testin ELISA, pastaj reaksionin e inhibimit të hemaglutinimit, por mund të bëhet edhe në testin e neutralizimit. Mjekimi. Mjekimi i sëmundjes kërkon përdorim të masave higjieno-sanitare dhe mjekim simptomatik. Pacientët duhet të qëndrojnë në dhoma të veçanta dhe në qetësi, dhe dhoma duhet të ajroset sa më shumë. Fëmijët nuk duhet të shkojnë në shkollë apo në çerdhe. Mjekimi me barna është simptomatik. Përdoren barnat kundër temperaturës, kundër kollitjes, vitamine dhe lëngje. Në rast të paraqitjes së komplikimeve si pezmatimi i veshit apo i mushkërive, mund të përdoren edhe antibiotik. Masat parandaluese. Përdoren masat aktive dhe pasive të mbrojtjes. Mbrojtja pasive bëhet me aplikimin e gamma globulinës hiperimune humane, e cila deri në moshën 3 vjeçare jepet në dozë prej 3 deri 5 ml me rrugë intramuskulare. Nëse jepet mbrojtja pasive deri në ditën e 3 pas ekspozimit ndaj sëmundjes, pengohet paraqitja klinike e sëmundjes, e nëse jepet në ditën e 4 deri në të 6, paraqitet fruthi me dekurs shumë të lehtë. Dhënia e gamma globulinës bëhet vetëm në rast të epidemisë tek fëmijët kahetik apo të dobët fizikisht, në ndonjë sëmundje që nuk mund të aplikohet vaksina. Mbrojtja aktive kundër fruthit bëhet me vaksinët të secilës i nënshtrohen të gjithë fëmijët, posa të kenë mbushur 12 muaj. Konkretisht, të gjithë personat prej moshës 1 deri 14 vjeçare, e të cilët nuk e kanë kaluar sëmundje. Vaksinimi. Vaksinimi kundër fruthit bëhet me një dozë prej 0.5 ml të vaksinës së dobësuar, e cila jepet me rrugë subkutane apo në lëkurë, në pjesën e pasme të krahut. Vaksina mund të jepet zakonisht si vaksinë kombinuar fruth, parotit, rubeol. Rivaksinimi i fëmijëve bëhet para moshës shkollore. Pas infeksionit nga kjo sëmundje, mbetet imuniteti i përjetshëm. Shumë persona, pjesa më e madhe fëmijë, rezultojnë të jenë prekur nga fruthi në vendin tonë. Përhapja me shpejtësi e kësaj sëmundje, në harkun e pak javëve, vuri në alert strukturat e shëndetësisë. Të
Të shqetësuar jo pak nga kjo situatë e krijuar, shumë prindër kanë zgjedhur që të mos i dërgojnë fëmijët e tyre në shkollë, në kopshte apo në qerdhe, duke i cilësuar ato si vatra të mundshme për marrjen e virusit. Parandalimi. Vaksinimi është mënyra e vetme për të parandaluar shpërthimin e fruthit. Sipas Institutit të Shëndetit Publik, vaksina MMR, fruth rubeol parotit, është një vaksinë e cila mbron fëmijët nga 3 sëmundje për një herë. Fëmijët e marrin vaksinën e parë të fruthit në moshën 1 vjeçare, në dozën e dytë të saj në moshën 5 vjeçare. Të rriturit, të cilët nuk janë vaksinuar asnjëherë ndaj fruthit apo kanë marrë vetëm një dozë të vaksinës gjatë jetës, mund të bëjnë këtë vaksinë pranë qendrave shëndetësore për kacce. Komplikacionet. Sipas ekspertëve të ISHP-s, fruthi mund të bëhet një sëmundje serioze për të gjitha grupmoshat. Megjithatë, fëmijët më të vegjël se 5 vjeç dhe të rriturit mbi 20 vjeç mund të shfaqin ndërlikime më të rënda të kësaj sëmundje. Ndërlikimi i zakonshëm i fruthit është infeksioni i veshit. Ky ndërlikim prek 1 deri 10 fëmijë me fruth, që mund të shkaktojë humbje të përhershme të dëgjimit. Disa persona mund të shfaqin ndërlikime të rënda të fruthit si pneumonia ose encefaliti. Këto ndërlikime kërkojnë trajtim të specializuar në spital dhe mund të shkaktojnë vdekje, pavarësisht trajtimit intensiv. Fruthi është një infekcion viral i sistemit respirator, një sëmundje shumë ngjitse që përhapet nga kontakti me pështymën e infektuar. Një person infektuar mund të përhap virusin në ajër ndërmjet kollës dhe teshtimave. Virusi i fruthit mund të jetojë në një sipërfaqe për disa orë, kështu që mund të futet edhe në rrugët e frymëmarrjes ndërmjet ajrit, duke infektuar dhe persona të tjerë. Bëhet me dije nga ekspertët e Institutit të Shëndetit Publik, të cilët këshillojnë që kontaktet menjëherë me mjekun e familjes të jenë, nëse dyshojnë për shfaqjen e shenjave të para, apo nëse kanë rënë në kontakt me një person të sëmurë. Në këtë rast, duhet që të bëni vaksinimin e fruthit brenda 72 orëve për ta parandaluar atë. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, ulja e numrit të fëmijëve të vaksinuar kundër fruthit dhe rubeolës mbetet shqetësuese, kryesisht në vendet ballkanike, ku bën pjesë edhe vendi ynë. Mjekët thonë se risku për prekjen nga fruthi mbetet permanent për aq kohë sa kryhet vaksinimi. Por frika nga autizmi i fëmijëve ka bërë që shumë prindër të hezitojnë për të vaksinuar fëmijët e tyre kundër fruthit dhe rubeolës, duke rritur riskun për prekje nga këto viruse. Nderuar shikues, kjo ishte edhe emisioni i radhës që kishte të bëjë me çështjen e fruthit apo morbilit. Kemi mësuar së bashku se cilët janë ato simptomet dhe shenjat që e karakterizojnë trajtimin, prevenimin, më tepër kemi folur edhe për vaksinimin. Gjithashtu morëm dhe këshillat e porositë e nevojshme për një jetesë më cilësore dhe më të shëndetshme. Ne do të takohemi sërish javën e ardhshme. Ritransmetimin mos e harroni të mërkurën dhe çtunën në orën 13. Deri në takimin tonë të radhës, shëndeti na përcjell të bashkërisht. Mirupafshim.